Gazetari Muhamet Veliu flet për lëvizjet e fundit që janë duke u bërë në shërbimin informativ shtetëror dhe denoncon me iniciale disa drejtorë nga drejtorit rëndësishme për veprimet e tyre të kundraligjshme dhe pandëshkueshmërinë nga ana e ligjit. Në aparatin qendror të shish në Tiranë ka shumë lëvizje. Disa drejtorë që konsideroheshin të paprekshëm që nga koha e Visho Ajazit dhe Helidon Bendos e të palëvizshëm tashmë kanë lëvizur. Zëvendës drejtori Kanushi po i transferon në detyra periferike, ata që po ndihen të rrezikuar i shkruajnë Berishës. Më pas Berisha i përdor në konferenca për shtyp, tha një zyrtar i shish për gazetarin. Muhamet Veliu shprehet se disa drejtorë që deri dje konsideroheshin të paprekshëm tashmë janë duke u zhvendosur në detyra periferike. Sipas tij, këto ndryshime kanë ndodhur nga Ulian Kanushi, teksa vetë gazetari ka zgjedhur të mos i zbulojë emrat e tyre duke u referuar vetëm me iniciale. AI, drejtori i departamentit më të rëndësishëm në Shish, aty të kundra zbulimit është çuar inspektor në Vlorë. Si inspektori thjesht në Tiranë shkon GB, ish drejtori i drejtorisë së sigurisë së personelit. RC nga drejtori antiterrori është emëruar inspektori thjesht në Dibër. EL, drejtori spionazhit transferuar specialist drejtoria e personelit. EM, ish drejtori kabineti Elidon Bendos emërohet inspektor në Saranë, thot Veliu për Zona 0. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.